Sa, mirë mëngjesi, përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë mëngjesi, edhe juve, mirë se ju gjeta, përshëndetje të gjithve. Êshtë kështo? Po, përshëndetje, mirë mëngjesi. Më falje dhe njerë? Mirë mëngjesi. Mëngjesi, mëngjesi. A thash mirë? Në regull, mirë, regull. Dhe ose me këtë përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Kemi me praktiku më shpesh. Po, përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Faleminderit shumë, mësova edhe diçka sot, është shumë rëndësishme. Faleminderit. Është shumë rëndësishme sepse kemi shikues gjithandej dhe është mirë që ti përshëndesim të gjithë njësoj. Faleminderit që erdhe në studion ton, mendoa një eksperiencë tuajën. Së bashku me neve dhe me shikusit e emisionit mëngjesit, unë tani kam dhe dy libra të tuaj. Mirë po njerë flasim, në trego kush është Shpresa Orana Sejdiu. Flasim fillimisht për juve, për aktivitetet tuaja, për shkullimet tuaja dhe si zgjodhët që t'jep një kontribut edhe në gjuhën e shenjave në vend. Së pari dua të ju falemdëroj për këtë ftesë që më keni bo. Është vërtet për të qmuar. Unë jam Shpresa Orana Sejdiu, një banore kosovare, e lindur në Gjilan. Shkollën e mesme, shkollën fillore, në fakt, kam mbaruar në Gjilan, pastaj të mesme në Shqipëri, mande jam këthy prap në Kosovë, kam bërë bachelorin dhe masterin në Universitetin AB. Mande më shkollimim dhe i fundin nga 2018 deri tani është në Universitetin Shënqerili dhe Metodi në Shkop, do me thonë si defektologe. Tregona ma shumë për defektologjin. Për defektologjin. Se nuk është që dëgjojmë dhe aqë shpesh. Shumë e vërtet. Sa i për të ketë defektologjis, defektologjia përfshinë gjitha termë, do thotë psikologji, pedagogji, sociologji, qitha mundet të gjenë në një dekë të caktuar dhe puna me fëmijët me nevojat të veçanta, sa dhe unë e kam... Këtë e kam sfidu dhe thëtë dhe jetën dheri tani për të punuar, për këta fëmi dhe kontribuar jashtë mase dhe kam përzgjedhur këtë drejtem. Keni dhe një qandrë nësë zgabuan? Qandrën edukative për fëmi me nevojat veçanta e kam në Gjilan, aty mbaj aktivitetet të ndryshme, pastaj trajnimin e gjuhës e shenjave e japë në kuadër të komunës, në kuadër të projekteve të mbështetura nga Ministrit, Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit, dhe shumë e shumë tjera. S'po ndaleni, apo jo është? Absolut, nuk mund të ndalem. Mirë, e kemi, në fakt, do të potencojmë edhe një iniciativë tëndën që keni japë një kontribut shumë të madhë që gjuhën e shenjave të futni si lëndë në universitetin Kadrizeka në qytetin e Gjilanit. Keni arritë tashmë me realizu edhe këtë dëshirë tuaj, këtë andrë dhe këtë nevoj të qytetarëve të Gjilanit dhe ata që studiojnë në universitetin Kadrizeka. Apo të regona pak për vështirësi dhe ato komplikimet që keni hasur gjatë gjithë kësaj rrugët të gjatë? Shiko, ideja ka qenë nga 2010, nga unë, dhe jam munduar me vitet të tëra për të arritur dhe bërë si lëndën e gjuhës e shenjave. Vërtet ka qenë fështirë, ka qenë sfiduese për mu dhe për t'ju rekomandu njerëzve të kuptojnë se edhe kjo është një gjuhë si gjitha gjuhat të tjera. Për derisa unë në Gjilan 164 antar i përfatsoj të shoqatës e të shordërve Gjilan, mandej të qendrës time dhe punoj si mësuese e gjuhës e shenjave në shkollën Recep Elmas që nga 2010, dhe kom rekomandu gjdo herë që tjetë lënda e gjuhës e shenjave, pse që nesër dhe ajo të zgjerohet, të komunikohet më tepër me njerëzit që ka nevoj. Unë kam bërë disa kërkesa, po së fundi tani, vitin e kaluar do të të kam bërë kërkesa në Universitetin Kadrizeka, kam bërë projekt propozimin, vërtet ka qenë një sfidë të arrihet dhe të sqarohet se pse unë e dua të si lëndë dhe që ka do të kontriboj, kam bërë disa prezentime, mandej është pranuar dhe është parë nga ta që e vërtet ja vlen të bëhet një lëndë e gjuhës e shenjave dhe shpresoj nga shkurti i vitit të që vjen, do të fillojmë në semestrin e dytë me lëndën e gjuhës e shenjave. Dhe të shkurt do tjetë sohët? Shumë, shumë shkurt edhe kush do tjetë ata që duhet të mësojnë, do tjenë, do më thotë në studentët që do dolin nga aji universitet që do të mbarojnë fillorin dhe klasorin, që të njohin pavarësisht që do të mbarojnë gjitha to lëndë të tjera,
të jenë të orientuar në lëndën e gjuhës së shenjave, që nesër kur të arrin ato të bëjnë një mësues dhënëse, të ketë dhe gjuhën e shenjave për shkak, pse shkaku se në çdo qytet apo shkollë ka mundësi të kemi një person të shordhër, një nxënës të shordhër, pse ai të diskriminohet të lihet në një ambient të mbyllur, ku është mundësia që një mësues dhënëse apo një edukatore të di të komunikojë me të, të jetë afër ti dhe ai të arrin të socializohet në shoqëri. Këtë kam bërë deri tani, kam arritur. Po, sa kemi në fakt persona ose në këtë rast po flasim për mase jemi duke folur për sistemin arsimor mësues mësuese që arrin të komunikojnë dhe qoftë ndoshta edhe me vetë dëshirë, dëshirojnë ta mësojnë gjuhën e shenjave. Në fakt, në komunën e Gjilonit, është klasa e bashkangjitur ku nga 2010 a punoj, si mësuese gjuhës së shenjave, jap lëndë në gjuhës së shenjave, unë pavarësisht se ka qenë një interpretim, unë e kam quajtë lëndë të gjuhës së shenjave, se nëse punon ti me një fëmijë të shordhër dhe nuk di t'ja shërosh, apo t'i shpjegosh një diçka, nuk do të thotë vetëm t'ja interpretosh, dhe aty është interesant, kam patur rastet që të mbaj trajnimin e gjuhës së shenjave nga shumë të rinjë të shkollave të mesme, psikolog, pedagog, dhe interesimi i tyre ka qenë jashtë mase i madhë, po mund vje mirë kur ata i sho që komunikojnë dhe dëshirojnë të komunikojnë, ti socializojnë dhe këtë kategorit jemi afër tyre. Kemi dhe një libër tuajën, është Gjuha e Shenjave Kosovare, dhe është gjithçka e ilustruar. Sa lehtëson që një këtë rast mësues, pedagog, psikolog, t'ju jap këshillat mjaftush me ky libër në mënyrë që ti mësoj dhe shenjat? Në këtë libër, pavarësisht që mund të themi lënda e gjuhës së shenjave ose gjuha e shenjave është jo dhe shumë e lehtë, mund t'ja u rekomandoj që nëse ata dëshirojnë dhe e marrin me shumë seriozitet për të mësuar gjuhën e shenjave, duhet të punojnë më tepër. Dhe besoj që ka me qenë interes të tyre dhe këtu janë disa nga gjërat elementare që përdorën, për shembull ditët e javës, numrat, kemi muajt e vitit, stinët, alfabetin e gjuhës së shenjave, ku nesër një psikolog, një pedagog apo një mësues klasor apo edukator do të arrijë që përmes këtij libri të jetë i informuar dhe i njoftuar të se si komunikohet me një fëmijë me nevoja të veçanta të shordhër. Mirë. Do të thotë, besoj që sidomos ato fillestarët, ato të nevojshmet, qenë këtë gjërat elementare, janë këtu në këtë libër. Për deri sa ne i kemi... Më pëlqen shumë, tërheken, tregova dhe ma herët që unë emrin të emë di me... Vjen mirë shumë. Me interpretu me gjuhën e shenjave. Lënda e gjuhës e shenjave përfshin 18 module. Në 18 modulet ku do të mbahen edhe në Universitetin Kadrizejka si lëndë e gjuhës e shenjave, do të ketë, do të thotë, në këtë libër nuk mund t'i përfshime, do të kalu 3 vite për të arritë dhe përfërcu një gjuhë të shenjave. Për deri sa unë kam qenë dhe si antare e njerëzve që nuk dëgjojnë në Shqipëri 5 vite, mandej kam baj trajnime të shumëta dhe jam koncentruar që dhe vedisuar që pa tjetër duhet edhe libri gjuhës së shenjave në Kosovë, që është e nevojshme për këtë kategori. Po më ishe me mësu shumë që ka këto. Po. Pra më li kemi si thonjë patatës, si ta interpretojmë lakrën, prushen, pjeshkën, portokallin, vishnjën, limoni, tranguj, e shumë qika tjetër pa i përmendë dhe ato, ose pa i pa dhe ato të tjirat që janë edhe më elementare, si kurse shkronjat, këtu kemi shqiptar, sot, ska, nuk të një, shoqëri, shio. Shumë i mirë. Ndodhët këtë libër në Kosovë? Dëgjo, mund të ketë, si pas organizatave të ndryshme, disa nga varcionet e shenjave, të gjuhës e shenjave, po jo adekuat libër të gjuhës e shenjave, është libri i parë që do të botohet, do të thotë, është në prag brenda dyjave dhe silët botimi libri të gjuhës e shenjave,
dhe vërtet ja vlem për ta shikuar dhe mësuar një gjuhë. Shumë, i domosdoshëm që mos ata për profesorët, për pedagogët, psikologët e tjerë. Por ndërkohë, këtë do të shkojë në ribotim, do të thotë. Po. Së shpejti do ta kemi të ribotuar. Po i kthemi një libër tjetër që është botuar së fundmi, është libri juaj Defektologjia në kohën e pandemisë në Shqipëri, në Kosovë, si dhe në Maqedoninë e Veriut. Tregona më pas si lindi si ide me sjell një libër që pikërisht flet për defektologjinë në këtë kohë pandemie. Po, unë pasi jam në studime dhe përfundimin e defektologjisë në Shkop dhe më shtë dhënë, më shtë rekomanduar të bëj një temë, kjo temë në fillim kur më shtë dhënë mu më shtë duk aq e rëndë sa me vete ka mendu si do t'ja dalë onë defektologjia në kohën e pandemisë, në tre shtete, si do të marri, si do të marri informacione, si do të konsultohem, ko e pandemisë, njerëzit mund të frigohen, mund të stresohen dhe më tepër. Së do mos për një term që ndoshta nuk e dëgjojnë dhe aq shpesh. Jo, jo, do të thot, ishte vërtet vështirë për mu. Sfiduse apo jo? Sfiduse. Për fatë të mirë, për fatë të mirë, unë kam jetuar në Shqipëri dhe kam pasë miqët e me, për mes lidhjeve online kam biseduar me të, por kam shku dhe dy herë atje dhe kam marë informacione se si është situata, si po arrin atje të mbijetojnë kësaj sfide që ne po e kalojmë sfid globale për të gjithë. Unë jam takuar me njerës që mu më kam bështetur në këto lidhje me këto informacion, po tjetra ka qenë se edhe kam takuar njerës që ndoshta unë me këtë pytje që jo kam bo, se si po kaloni në këtë situatë të pandemisë dhe i kam lënduar dhe kërkoj publikisht falje, po unë e kam pas si tem dhe mandej më kanë thënë Shpresa nuk jeti ajo që neve po në lëndon, po situata. Situata, sepse një kosisht dhe ju jini edhe unë isha e sfiduar. Jini ndonë atë situatë dhe kini përjetu pandemin. Po, kam përjetuar pandemin mandej dhe ka qenë për shembull vështirë se ndoshta një informim kur kam dashur ta marr nga një person, nga një individ dhe më thon po më fal, po mua më ka vdekur babai, nëna, motra, vëllau, unë në atë moment jam dirë aq keq, sa që kam kërku falje dhe kam thënë ju lutem mos më keq kuptoni, se edhe unë mund të jem pjesa asaj sfide që po e kaloni ju dhe të tjerët. Dhe çfarë doli nga gjithë ky hulumtim dhe kjo sakrificë juaj që keni bërë në këtë kohë? Them drejtën, unë këtu në këtë libër jam munduar t'i përmbledh gjendjen dhe situatën që ka bën nga, do të thotë, ka vijuar prej 2019-2021 dhe kam arritur të ndjerë rezultate mjaft sfiduese, mjaft të rënda, mjaft prekse për popullatën tonë dhe mbar globin. Ka qenë më e vështira kur unë jam përballur dhe me atë për t'i bërë një pyetje, a do të vaksinoheni apo jeni vaksinuar, sa i besoni vaksinave. Në momentin e këtyre gjërave unë kam pa njerëz që vërtet janë frigu, vërtet kanë hezitu të vaksinohen, vërtet kanë qenë të stresuar pse unë jam këtë kohë. Mandej në këtë libër kam mund të arrit përfshi dhe njerëz me aftësi të kufizuar. Si ka ndikut e këta informimi, sepse ka qenë ndoshta edhe më i vështirë, më i mangët dhe jo shumë një informacion i plotësuar? Këto, sa i përket, do të thot aftësisë së kufizuar, unë të them në komunën e Gjilanit jam munduar me se cilin nga personat me nevojat e veçanta të shordhër, dhe i kategorinë e shordhër, të komunikoj edhe t'i alarmoj që nëse keni një shqetësim ose diçka, ja kum keni mu, jam Shpresa, unë vetë ajo që mund të ju informoj që të rini qetë, apo mos të keni frikë se po e kalojmë të gjithë jo vetëm jo. Informacionet për ta kanë qenë tepër të fështira. Nuk kanë arritur se është problem që edhe nëse në një familje ka një person me nevojat të veçanta, ka mundësi që prinderi nuk një komunikimin, nuk ditja së qaroj, andaj
po dalim nga ky libër në librin tjetër, është mirë që dhe prindrit e fëmijëve me nevoja të veçanta ta bartin këtë libër, të mësojnë të paktën gjërat elementare si të komunikojnë me fëmijët e tyre për t'ju shpjeguar çdo gjë që ata mund të sfidojnë në jetë. Duhet të gjenë forma dhe të balafaquen me të gjitha. Shpresa, po kalojmë pak tek jeta juaj private, jeta juaj personale, me qenë se jeni shumë e angazhuar në shkrimin e librave, në qendrën tuaj, në studime, në Shkopë, që besoj që nuk është e lehtë as pak, po që të rënon, jeni bashkëshorte dhe jeni një nën. Të rëgona pak për jetën tuaj. Që them të drejten, onë, publikisht mund të them, unë jam dashuruar shumë e re, me njërin që nuk flet, nuk dëgjon, kam pas një dashurit sinqert dhe nuk kam menduar që do të kem do një pasojnë të ardhmen apo do të kem vetë fëmijën të me nevojat veçanta. Kjo temë prek shumë për derisa unë martova re dhe lindi djali Fitimi. Fitimi tani është 22 vite, i ka djali im, pasi unë kuptova pas 6 muajve që fëmija im nuk fletë dhe nuk dëgjon, për mu ishte një tmerë, një sfide jetës, dhe nga ajo që unë kisha pranu me vetë dëshirë të jetoja me një njeri me nevoja të veçanta. Më pas kuptova që djali im nuk flet, nuk dëgjon për mu, thoisha si do t'ja arri, si do të mundem të ballafaqohem, bashkëshorti nuk flet, nuk dëgjon, fëmija i par jo, si do t'a kem jetën në të ardhmen, çfarë sfide jetës është kja, do mund t'ja dal. Po deshti zoti, më andej e fëmijën e dy djalin, tjetri flet në dëgjon, falë zotit, më andej dhe vajza, kush ka vajza, botën ka, dhe unë arrita që të merja një mbështetje nga dy fëmijë të tjerë për të kaluar këto sfidat jetës time, por aftësinë e kufizume e përjetova dhe futa në shpirtin tim që sa të jem gjallë do të kontriboj për këta, me që Zoti mu bekoj me këta njerëz, unë nuk mund të them që më ka rëndu, po bekuar, dhe jam e lumtër që mund t'i dalë zot njerëzve me aftësi të kufizuar. Shpresa, një pyetje nga kurishtja, ka qenë pikrish bashkëshorti që ju ka shtyë të merëni me hulumtime, me studime? I gjithë mbështetja dhe motivimi, ajo që mu më ka bo më të lumtër, ka qenë nga bashkëshorti im, se gjitho herë, nëse unë e kam shprej një dëshirë për diçka ju më ka motivu, po duhesht punosh, pa tjetër për këta, duhesht orientohesht në aftësin e kufizume, dhe të dhe unë e shkollime gjitha kam arritur t'i bëj me mbështetjen e bashkëshortit dhe fëmijës tim, madhë dhe fëmijëve të tjerë. Normalisht, sepse janë forca juaj më e madhe. Po, të rëgona pak për djalin, për Fitimin, djalin madhë. Fitimin. Sepse është fëmija i parë dhe po, dashuria e parë. Dashuria e parë ndaj Fitimit ka qenë, nuk mund të përshkruaj, dhe shumë shpesh hasin e njerës për të regu këtë situatë, se e kam kalu onë pas 6 muive, kur kuptova që Fitimi nuk flet, nuk ndëgjon. Vërtet ka qenë një dhimshuri shpirtrore imja, po jam shtetur ke Zoti dhe kam thonë, o Zot, ti më ngarko, unë do të punoj, nëse ti më ke dhonë këtë mundësi, unë do të përjetoj. Fitimi ka vijuar shkollimin në shkollë të regullt. Ka qenë sfidë për juve si nonë? Shumë. E mbaj menë si kur sot, para 22 viteve, kur kam dërgu djalin tim në shkollë për ta regjistruar Fitimin, ka qenë fëmija i parë që nuk fletë dhe nuk dëgjon në shkollën Regjep Elmaz në Gjilan. Ishte një drejtor më herët që punon të aty, dhe unë shkova si nënë dhe i thashë, tu kisha lutë nëse keni mundësi, mos ma largoni fëmin të me dërgun Prizren. Keni dashtë, keni insistu që tjeti socializuar me gjithë? Po, të jetë këtu ofërmi, unë do të mundohem vetë të komunikoj, të aftësoj apo socializoj me të tjerët. Unë e falemderoj atë shumë drejtorin atë ko që ishte dhe më mbështeti, më tha mos rje dhe lotë më shumë se sa gëzim, se Fitimi do tjetë pjesë e gjithë të tjereve këtu. Mandeja aty ishte klasa e bashkan gjitë në shkollën Regjep Elmaz
dhe kishte fëmijë me dëmtime të shumë fishta, ishte edhe fitimi aty ku spari u inkuadru. Besoni që një kohë të gjatë kaloi, por shumë shpejt kaloi në klasat të rregullta. Shkoja dhe shikojsha fitimin, e hapja derën e klasës në mesin e gjithë shoqërisë, i vetmi ishte fëmiu im që shikonte anash në të majtë në të djathtë, kush do të komunikoj me të, çka do të flas dikush me të, çka do t'i afroj atij dikush. Po me kalimin e kohës shoqëria shumë shpejt e ngriti, e sistemoj, e afroj dhe fitimi u socializu, fitimi u bo shumë i lumtur, nuk kisha më nevojë të mirësha me ta. Mandej mu më lindi ideja që unë si nën duhet të vazhdoj këtë shkollim dhe të balafaqohem dhe jo vetëm me fëmin tim, po dhe me fëmit e tjere që mund të ndodhë, të ketë lindje, rastet e tjera. Dhe u inkuadrova në shkollim, vazhdova fitimin e kisha dhe si në zëncë fëmijën tim, mandej fitimi kaloj në shkollën e mesme, dizajnin, fitimi sot dhe një afer dy javë, po më pak se dy javë do të bëhet baba. Po është gjyshe. Po, do të bëhem gjyshe, faleminderit shumë. Dështojnë shumë e lumëtër, apo jo? Jam shumë e lumëtër, vetëm se e lo zotin, mos më ngarkoj, ma tepër, dhe fëmija i fëmijët tim, të ketë gjenët e mija, nëse do zotit, ajo është lumëti e zotit, nuk mund të them asgjë, po vetëm për t'i bërë të lumëtër, për derisa fitimi ka një bashkëshorte, ajo është me aparata, po flet ma te për fjallë, ndëgjon, komunikon, gjuhën e shenjav, janë një qift i përkryër, klumëtër, sa dhe që unë nga njerë i kam lakmi dhe themo zotë falemderit që ishët lumëtër fëmite me, po të pak të në t'i bekoj zotë që nesër pasi mos t'jem onë, fëmija vetë ju dalë zotë prinderve të vetë, se është vështirë nëse dy prinderit nuk flasin dhe fëmijën ta kënë të shordër, është vërtet sfidu se jetë. Shpresa, falemderit shumë për gjitha këto informacione, gjitha këto emocione që i dhurut, unë ju dëshiroj shumë suksese, shumë shëndet juve, familjës suaj, dhe shpresojmë që i vogli juaj të jetë nipi juaj, apo mbesa juaj të jetë shëndosh dhe mirë, dhe uroj më të mirat për familjën tuaj. Faleminderit shumë faleminderit dhe për këtë ftesë dhe nëse më lejohet të bëj një opinion, bëj një kërkesë, ju kisha lutur të gjithëve prindërve që kanë fëmijë me nevoja të veçanta, pavarësisht dëmtimeve fizike, intelektuale, po flasë për të shordërit, që të kenë me dije që shkolla Recep Elmas figurën klasa bashkan gjitur, ku unë aty jam interpreti gjuhës e shenjave, dhe do të ndimoj që këta fëmi të jenë afer familjeve, mos t'i barti në përshkolla në Prizren, largë familje, sepse do t'kem pasoja më të mëdha, të orientohen për çdo gjë, shpresën e kanë në Gjilan, shpresa do t'jetë e hapur, për gjithë ata që kanë nevoj për fëmijët me nevojat të veçanta. Një nonë dhe një bashkëshorte që dhe vetë e ka prietu, kështë që ku ka më mirë, se sa jo të jeni ajo që interpretoni mësuse e fëmijëve që kanë nevojat të tila. Faleminderit dhe njën nga zamë. Faleminderit dhe për juve. E presim në këto momente në studion njëtën dhe kuptojmë se qëfar moti do të mbizotroj sot në teritorin e Kosovë.